Vieja ku do futesh pa mostaqe. O ma qok, mëre ma qok, qën ke fare qa ma rok. Hop këto e hop atje, dy gur bashk nuk i le. Mi fut lapsat në koltuk, kur të shoj s'ke fare torp. Blel mostaqet me i not, si kur ta ka njeri faj. Po ta dish që një mëngjes unë mustaqet do t'i pres. Ku do futesh pa mustaqe, zdo ke sy e zdo ke shfaqe. Faleminderit.